Në zonën e shkëmbit të Kavajës, sot paradite, treni ka goditur një automjet, por fatmirësisht pa pasoj për jetën e njerëzve. Brenda automjetit gjende një familje tërë, dy prindrit dhe katër fëmijë. Ata janë dërguar në spitalin rajonal të Durrësit, por nuk kanë dëmtime që mund të rrezikojnë jetën. Sipas burimeve paraprake nga vendi i ngjarjes, bëhet fjalë për një familje që zyrtarisht janë banorë të Durrësit, por që në fakt jetojnë dhe punojnë në emigracion. Ata gjendeshin në zonën e shkëmbit të Kavajës për të pushuar, ku dhe ishin akomoduar në apartamente nga ana tjetër rrugës, ku gjendet traseja e hyrudhës. Me sa duket, për të rënë si më shkurt, me qëllim për të kaluar në Bregdet, shtetësi iniciale BC i moshës 40 vjeçare ka tentuar të kaloj trasen e kurudhës. Ai ndoshta nuk e ka parë trenin që afrohi, duke sjellë dhe këtë aksident, që për fat nuk ishte me pasoja. Përgjithsisht, duke ditur këtë fenomen të kalimit të njerëzve të shumtë mbi trase, trenet në linjë që kalojnë nëpër zonat urbane udhtojnë me shpejtësi shumë të reduktuar. Kjo ka bërë që impakti i përplasjes të jetë minimal. 6 persona që ndodheshin në automjet janë dërguar në spitalin rajonal të Durrësit, por burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se ata janë jashtë rrezikut për jetën.